Po, doja të pyesja në fakt mbi planin e ministres Braverman, si është para i, a mund të funksionojë ashtu siç duhet, a është vendimi i dur nëse do të vendoset për të? E vërtet, ministra Braverman nuk ka qenë aspak e mirëpritur, do thoja unë, nga një pjesë e Partisë Konservatore që kur ajo u zgjodh. Pra një pjesë e vendimeve të saj duhet mirë kuptohen që kanë qenë pak të nxituara sepse nuk në mendimin tim nuk ka pasur të informacionet e duhur. Një nga ato gjërat që ministra donte të bënte së fundmi ishte të vendoste përsëri ushtrinë në Brexit në mënyrë që t'i kthente mbas këto varkat që vinin në Britani. Kjo gjë u kthye pas shumë shpejt sepse sërish është pjesë e konventave europiane për refugjatët që nuk lejohen. Një diçka tjetër që ajo do të bëjë është që Shqipërinë ta fusin në këtë listën e këtyre vendeve të sigurta. Tashu quajturën të bardhë. Po, lista e bardhë. Në listën e bardhë që unë fakt e quaj si lista e vetme e bardhë ku ne jemi për momentin si rang shteti. Por jo si individ si shqiptar, por si rang shteti. Krahas nesh sigurisht edhe një pjesë vendesh të tjera si Korea e Jugut, India, vende të rajonit të tjerë. Nga bisedat e mia me avokat shqiptar në Britani, ky lajm i ka bërë çudi, sepse kjo tashmë ekziston, nuk është diçka e re. Pra, çdo person nuk mund të vinë në Britani nëse nuk ka një arsye legjitime. Dhe edhe nëse futemi në listën e bardh, prap refugjatët të cilët kanë për ndjekje nga, po themi, nga politika, gjakmarje, dhunë në familje, etjerë, ata mund të vinë në Britani dhe faktet të regojnë që mbi 50% e tyre në fakt janë azilant të sukseshëm. Pra, qoftë historia e tyre e vërtet ose jo, për qeverinë britanike apo për dikasterin që merret me aplikimet e tyre, ato kanë qenë sukseshëm. Pra, nuk e di se si... Pastaj, duhet të thoja që marveshjet me Bashkimin Evropian apo me Francën është ajo më e rëndësishmja të cilën Britania mbase duhet të ndryshojë diskurs, por për fat keq ky ka qenë ajo mënyra se si është trajtuar e gjithë marveshja dhe gjithë ajo dalja nga Bashkimi Evropian. Dhe në këtë moment mua më duket më shumë si hakmarrje e Bashkimit Evropian ndaj Britanisë për këtë periudhë. Pra Franca si pjesë e Bashkimit Evropian thjesht i lejon personat që të largohen nga Franca. Shkojnë në Britani, shkojnë ku duan, mjafton që mos qëndrojnë atje. Dhe sado miliona pound të shkojnë në Francë, ky është një problem që ka vite që ndodh dhe nuk mendoj që do ndalet.